Ku banan ti? Dikush po kërkon ndërhyrjen e ekipit të mjekësisë urgjente në Lagjën Dardania të kryeqytetit. E ekipi prej 3 personash janë të gatshëm për një gjë të tillë. Por shpesh herë ndodh që për kërkesa që kanë nevojtarët, mos ketë ekipi që t'i shkojnë në ndihmë. Krejt kjo si pasojë e mungesës së stafit në qendrën e mjekësisë urgjente, e cila aktualisht funksionon me 3 ekipe për një ndrim. Me këtë kapacitet që kemi me 3 ekipe, mund të mbulojmë vetëm rastet e prioritetit 1 dhe prioritetit 2, do të rastet super urgjente. Minimumi që si pas gashit do të përmirëson të punën e njërësis urgjente, që mbulon Prishtinën me fshatrat për rreth janë 5 ekipe. Numri total është në 61, deri tani punëtorëve shëndetësorë, të mbërfshi edhe mu. Kërkesat tona kanë qenë edhe janë për cilë në Ministrinë e Financave, edhe për 12 punëtorë shëndetësorë, do të thonë 6 infermierë dhe 6 mjekë. Kjo kërkes nga qendra e mjekësisë urgjente bartet tek Drejtoria e Shëndetësisë për të vazhduar tek Ministria e Financave. Ne këtë temë kemi diskutuar edhe me Drejtorinë e Buxhetit pranë Ministrisë së Financave. Përmes emailit, zyra për media e Ministrisë së Financave ka konfirmuar se Departamenti i Buxhetit dhe Drejtoria për Shëndetësi në Komunën e Prishtinës janë në negociata për shtimin e numrit të punëtorëve në qendrën e mjekësisë urgjente. Por këta ende nuk kanë pranuar një kërkesë zyrtare. Një të tillë me të gjitha të dhënat për plotësimin e stafit me 24 punëtorë të rinj, Vitia po thotë se do ta dorëzojë në ministri gjatë këtij muaji. Në këtë institucion shëndetësor nuk pati punësim të punëtorëve të rinj që nga 2014, ndërsa që nga i vit pati lëvizje të punëtorëve në dikastere tjera shëndetësore e disa edhe u pensionuan.